Ministri ashtë më Italis Franco Fratini për i thirje për etime ndërkomtare mbi pretendimet për trafikim organesh në Kosovë si mënyra e vetme për të zbuluar të vërtetën bi pohimet. Kuptohet ne duam të filloj një hetim i cili do tishte i pavarur e ndërkomtar lidur me trafikun e organeve në Kosovë pas luftës 1998-1999, tha Fratini. Unë nuk mund të marë raportin si të vërtetë. Raporti shërben si piknisje, ndërsa e timi shërben për të nëzirë të vërtetën, tha krye diplomati italian e Beograd pas takimit me homologun serb Vukjeremiq, muaj në kaluar këshidhe Europës e mbështeti raportin e senatorit Dik Marti. Fratini gjithashtu bërithiri e Beogradit dhe Prishtinës, ta fillojnë dialogun sa më shpejt që tjetë e mundur.